Se kur ti e publikon këtë pamje? Se këto janë, po themi, informacione sekrete që ndoshta nuk do ishte nevojshme të alarmoje i gjithë shteti, qytetarët, vendi, por mund të ishte një informacion sekret i shtetit të Kosovës dhe ata mund bënin diçka për ta parandaluar, mund të ndërkonin ndërkombëtarëve. Sepse unë nuk mendoj që Kurti po flet me shtetasit e Kosovës aty, por me anë të videos unë mendoj që ai po flet me disa ndërkombëtarë, cilët i thonë që ti duhet vazhdosh të tolerosh ndaj Serbisë, duhet të çdosh etj etj dhe ai ia thot këto informacione në mënyrë private. Dhe kokë më kokë, ata i kanë dhe vetë se kanë shërbimet e tyre, kanë forin e tjeti, sepse është i detyruar që ta, unë besoj që ka bërë dhe kokë më kokë, është i detyruar që t'ja thotë edhe publikisht, kjo është realiteti, ju po më kërkoni mua të qëdoj me njerët cilët më kanë sjellë ushtrinë të kufirit, normal që jemi përballë kësaj situate, nuk është e letë. Mendon që e merë guximin Serbia për të tentuar një bajs këtë dytë apo diçka më shumë? Shiko, Serbia po të ketë mundësi, merë guximin të bëjë gjëra shumë më të rënda se kjo. Gjithë çështja është që Serbia po përgatitet që të ulë çështjen e Kosovës, të Bosnjës dhe të Malit Zi në një truez më të madhe ndërkombëtare në 2025, në cilën Serbia pretendon që bashkë me çështjet që Rusia duhet të diskutojë me Perëndimin në një paqe të mundshme për Ukrainën, dhe jo vetëm për Ukrainën, nëse vjen në pushtet presidenti Trump, të futet edhe çështja e botës serbe dhe Ballkanit. Është një gjë që ka ndodhur edhe në gjatë 29 vjet më parë, gjatë marrëveshjes së Daytonit për Bosnjën, kështu që nuk është. Dialog nuk mund të ketë pas të publikojnë këto video. Është pak too much ti kërkosh Kurti tani tulet në tryezë të dialogoj kur ka shiko, këtë pamje në kufi. Edhe kjo nuk është tërësisht e vërtet, pasi ti do dialogosh pikërisht, diplomacin do të përdorosh pikërisht për të shpëtuar luftën dhe për të dhënë një opsion paqes. Po kjo është një nga alternativat, sepse duhet të rritur sensibilitetin në raport me çfarë ndodh në terren, aq më tepër kur ne dimë që prezenca ushtarake e Serbisë në atë pjesë të kufirit nuk është sot kakoqë, është para 2 vjetësh kur kam qenë unë pikërisht aty. Aty shiheshin në rrugët e Rashkës kamionet ushtarak që lëviznin, prezenca ushtarake është e madhe në atë rajon, por s'është vetëm atje, është edhe në pjesën lindore nga ana e Bujanocit, nga ana e Preshevës. Aty në Preshevë ndodhet edhe një nga bazat më mëdha ushtarake, e cila është bërë pikërisht në kohën kur mbaroi lufta e Kosovës dhe u vendos armata e tretë atëre e generalit Pavković, e cila ishte në Kosovë. Dhe për të kuptuar këtë gjë, duhet të kuptojmë edhe faktin që serbët nuk e kanë kaluar kurrë poshtë atë në përkëmbje, atë disfat, atë humbje të madhe që ata patën në 25 vite më parë gjatë luftës së Kosovës. Pse nuk reagoi asnjë ndërkombëtar për foton e Radojičić me ambasadorin serb të SBA-ve? Po ç'të shikoj. Çështja është që kush janë ndërkombëtarët? Pra, çështja është që ndërkombëtarët janë në Beograd, nuk është se nuk janë në Beograd, mund ta dhash përgjigjen ty në fillim fare, kanë hallë se Serbia shkon hapur me Rusin, ndërkohë që ajo është me Rusin. Ndërkombëtarët janë në Beograd, ndërkombëtarët e din ku qëndron Radojičići, ndërkombëtarët i kanë adresat e emailëve, i kanë IP-t, i kanë telefonat, e din ku lëviz, etj. Pra, çështja është që ata pretendojnë që Radojičići apo shokët e Radojičićit të izolojnë politikisht nga qeveria zyrtare e Serbisë, por qeveria zyrtare e Serbisë nuk e bën këtë gjë dhe këtu është gjithë çështja, nuk është problemi Radojičićit si individ, Radojičićit si individ është askushi. Problemi është çka profesion ai dhe çka ka Radojičićit në mbrapa. Ambasadori i SBA-ve në Serbi deklaroi vetëm 2 ditë më parë, kam përshtypjen ti e informuar për këtë, që më afër NATO-s është Serbia se sa Kosova. Gjë që mori një përgjigje të menjëhershme nga ana e presidentes Vjosa Osmani, që tha më larg se Serbia nga NATO është vetëm Rusia.